Jo, unë kisha parë, po edhe pleshtë për e rast nuk më të shizë. Burim, seks, që qa? Hajte, limonat, hajte! Una! Qëndra telefonike? Ju lutem e keni të lehtë të më lidhni me rajonin e policisë në Omilson? Qëndra telefonike? Ju lutem më lidhni me rajonin e policisë në Straton? Urdhro, alo! Ju falemderit. Mirë mëngjes, më falni që... Mirë mëngjes, tani më dëgjon? Më falni që ju shqetësoj zoti policë, por kam filluar të shqetësojmë shumë për burin tim. Policia e Stratonit? Shqetësojmë për burin tim, zoti policë. Zotin John Smith! Unë jam zonja Mary Smith. Barbara Smith. Bulevardi King Lumesh. Rruga Ljumri. Numëri 25. 25! 2 pra 2! Numër 27. Po sigurisht në Milton, zotri, ku ti jem? Këtu pra në Straton. John Smith, po, është shofer taksie. Punon shofer taksie. Jo, mërë zotri, unë shqetsohem se psa i duhet ishte këthyër që mbrëm në darkë në orën 12. Po, mbrëm! Po në orën 7.30 a i duhet ishte këtu. Tani është ora 8.30. Mo zotëri, unë shqetsojmë se sa i vjen gjithmonë në kohë, nuk vënon asë njëherë. Zoti policë nuk vënon asë njëherë. Kronometri të rasi shokët. Po, po pra po punon shpesh ashtë orarit. Për lajmërona ma, kurse sot nuk ka lajmëruar. Pra ndaj dhe unë kam shumë frikë. Mo se ka marrumi më vitimon, spitalet. Jo, mërë zotëri, juve ju mora në filim. O, kini mirësin, ju lutën. Ju falenderoj jashtë zakonisht shumë. Një mi falenderime, zoti polis. Si? Si është? Po ku ti unë? Është njeri shumë i mirë. Po ku ti unë se si mund të përshkruaj tani? Me ta për të mosëni shkurëtër. Flokët gështej, syti ka të shkruar, syti ka shumë të bukur. Si? Si? A, doni karakteristikat tjera. Është shumë mashku! E, këtë nuk do t'a thosha. Ju falenderit shumë! John! O shpirë! O i vogli! O i vartëri! Nuk ka dje, nuk isha dje, më të shqetoni më të... O shpirë! Në regull jam, nuk ka maski i gjemeri, në regull jam. Shikoj si është bërë. Trauton quen. Politi Trauton. Nga rajoni policisë Omilton. Tani, sa po telefonova në rajonin tuaj? Unë këtë gjë nuk e dizdojnë se unë kam qenë me burin tuaj në spital që për 3 orës. Bashkë. O, Gjon, qëfar pësova kur unë zgjova në mëngjes dhe nuk të pash në krevat, nuk mund të ta them dot. Po, qëfar pësoj kjo zoti policë? Në duka që unë nga trua me sarogatë. Qdo? Ome... Gjon, o shpirti, moj vogli, të të bëj një kafe, Floriri? Kafe, meri, kafe. Me, pije shpirti. Juve kafe, zoti polit? Jo, ju falemderit, zoni. Në spital më thanë këto ilaqe. Ilaqe? Në qovë se edhe dhimbje kokës më thanë të pi nga një kokër dy herë në ditë. Aj, varë frim, po ke ngrënjë? Po, kam ngrënjë, qanë ngrash. E lere mos më pyre se pa shdekin me sy, ome... O, shpirti, falemderit shumë, zoti policë.
Ishte një gjest shumë i edukuar nga ana juaj që ma sollët në shtëpi Floririn tim, të voglin tim. Nuk është asgjë, doj, nuk është asgjë. Po, ti mund ta lihen atë gjendje. Po, burri juaj është një hero, kështu nuk është zoti Smith. Jam, jam. Ja? Tani që do t'hiki polici do t'a shikojmë heroin. Mos ik ti policiri këtu. Mos ik ti policiri këtu. Ju ngatruat në atë histori me dy rrugaç. Rrugaç? Po. Ha, po, po. Duke hyrë në Omingtonën, pata të zonjën e moshuar që përpërleshej me dy rrugaçët. Ha? Barbara e mërkurë në mëngjes. Si thot? Në fali e mërkurë është thot? Po. Jam ajo. Po. Mos më vajti programi, unë ba Barbara. Si thot? Kjo është e Meri? Po Meri, vajti të përgatis kafen. Pra, në rrugitën Omingtonë, dy rrugaçët përpiqeshin të rrëmbenin çantën një gruaje, ha? Ju, Barbara, 7:30. Jo, jo, zonja Spix 11 e mbrëmjes. Po jo, më. Pra, zonja Spix përleshej me dy të rinj. Ju ndaluat taksin dhe vrapuat që ta ndihmonit, e? Po sa herë të kam thënë? Ju lutem. Po sa herë të kam thënë të mos gatrohesh në historira të tilla? Do të të vrasim, do të të vrasim duke qenë mirë e bukur. A dua të të thoj diçka të? Ta vesh të shtrihesh në krevat. Nuk është në gjendje të përgjigjet pyetjeve tuaja. Pse nuk e pyet dinë darkë? Po dinë darkë nuk ishte shumë i gatshëm zoti Spix. Në fillim nuk donte të thoshte se kush ishte. Më vonë nuk pranonte të thoshte se ku banonte, kështu, nuk është zoti Smith. Po ku vaj? Ku vaj edhe un pleks? Edhe dy tre pyetje të tjera zonjë dhe un do të iki. Po në rregull, në rregull, taksia ime ku është tani? Poshtë. Është poshtë. Po. Në rregull. Pra, vrapuat që ta ndihmonit, ë? Po. Këtë verë? E, ju lutem zonja Smith. Po e shikoni mar zoti të polis. Vajti për ndihmuar plakën dhe engri nga dy rrugaçe. Po jo më mirë se nuk e engra nga dy rrugaçet, jo. Plaka më thot ditin në kokë. Plaka. Qarë dore kishte, o zoti mas, o zoti mas. Qfar bërja jo, drejq plakën? Zonja Smith, një lutëm. Ajo kujtoj se mos isha dhe unë me ata duela bakte tjerë. Po, ti nuk ishe kështu? Vete, njëtë atë djera të më pyës i gjithë ditën ju, o zoti polic, po katër natë që më pyët me meri. Në regull, mos unë zeni, zoti Smith. Pra, dy të rindu shdukë. Po, njeri nga sasë biti në rrugën haj, ju e dini. Jo, nuk e dini, mund të më bëni një përshkrim? Ua, rruga e medit me dyqane nga dy kratë. Nga dhe ti dashur që vërdalosit ajo plaka? Në rrugën haj. Jo, sa ta, takuaj unë një qike të qikojmë do vërdalosit më nesër. Në regull, mbaruam? Edhe një olësit vogër, zoti Smith. Në rajon e policisë në dhatë adresën tuaj, bulevardi Kit Lumershi numër 25. Po, po. Në spital e manë, thanë që kishë dhënë tjetër adresë, rruga Ljubri numër 27 në Strathon. Seriozishe? Po. Nuk banoni në dy shtëpi? Jo, më jo. Ta se mos të të qaroj nga të resë, pra jo, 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 jo. Atëre, me sigurit do t'jetë bërë në gabim në spital. Jo, jo. Si, jo, jo. Po, po. E, pra. Po. Në asë vonë, në zoti polici. Edhe i doktorit gjallë simpatik mu duka ma anglishe nuk e pësiste dhe shmirë. A i në ka nga trua? Me siguri. Jo? Siguri. Në le, erdi ma shdu. Joni! Ha, Joni! Si më jetë, zogu? Mirë? Në regull jam, nuk kam asnjë gjë tash, mba. Si në regull? E kaloj, kaloj. Stanley Gartner, jam komshiu që banoj lart. Polici Trauton, nga rajoni policis Omilton. Tak zoni. I mora vesh të gjitha, zogu. 5-6 mafiosë me motorën, me gjupa në kure gjithë dheku, për nami u për. Jeni miki familje zoti? Po, jemi shumë të lidhur në të dy, kemi shumë hyrje dalje, do më thënë, hynë gjoni dalë unë, dhe gjoni hynë unë. Shumë bukur, shumë bukur. Do të të shpallin e roa. Emo, heroizm ishte, e goditë në kokë, ndërkohë që përpiqet të shpëton të një plak nga dy rrugat. Mos se thua. Do të lini që të bëjmë punën tonë, zotëri. Shkoni edhe ju në tuajnë. Ku shune? Po ju. Po, unë nuk kam punë. E kom rregulluar kështu që të më ushqej shteti. I papun do të rri me asistencë tani për tani domethënë. E kuptova, e kuptova. Zonja Smith, mund të shqetësoni pak, po siç thatë edhe ju, burri juaj është një hero. Për pak do t'ju vinë dhe gazetarët. Po i lë. Gazetarët? Po. Duhet? Po.
Po i le numrin e rajonit policis. Ndofta i kujtoj diçka, ndofta mund ta përshkruaj ata dy hajdutët. Mua ndoshta nuk më gjeni zonjën, po gjithmonë dikë do të gjeni në rajon. Atëherë mirupafshim zonja dhe zoti Smith. Mirupafshim zoti polic. Mos e çaj kokën asnjëherë për ato që do të përshkruajnë nëpër gazeta. Gardner thotë ishte emri juaj. Po, po ju mund të më thri se Stanley. Ditën e mirë. Ditë e mirë zoti polic. Alo? Po, këtu është. Kush? Liga. Që është kjo Liga? Lega. E që është kjo Lega? Atërë mba një shnim. Bulevardi Kim Dumesh 25. Porta e parë Majtas. Kapi parë. Miru pafshim. Kush është? Nga lidhja e gazetarve. Gazetar? Lidhja e gazetarve e inglesë. Gazetarve ti i dhe atë resultime? Kure vepër. I sesmi këtu? Nesë në mëngjes në faqet partë gazetës. Stali! Stali! Nuk dhe në është njëri të fotë të brenda, mërë e vishë apo jo? Edhe me fotografi, do të botojnë dhe fotografi. Meri! Fili! Meri! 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 Mos të e asë njëri të fotë të brenda, mërë e vishë apo jo? Po, ja për shkët të tjeli lachët, shkët, tjeli lachët, shkët. Edhe për shdemra ime... Stali! Orë Stali, shkatrojmë po tem. Shkatrojmë në qovë të shkruajnë gazetat i Po se, shkatrojt lidhja ime me barbër, më mërvesh apo e? Se duhet shkatrojt lidhja jote me barbër. Kush është kjo barbëra? Një zonjë. A, dinak, paske dhe dashnore, e? Fatë kesish nuk është dashnore, është më shumë. Si mosh, se sa vjeq është? O, Stanley, Stanley po unë basë, po se. Po unë basë një qofë se barbëra mërvesh që existon meri këtu në Milton. Po se? Si po pëse se unë jetoj me barbërë, sa thonë? Qa fetë? Ti jeton me Merin këtu në Milton? He, jetoj dhe këtu. Si, do të thonë ke dy shpi? Po. Një këtu me Merin? Po. Edhe një me atë dashnore dhe moshuar në Strathonë? Po qarë e moshuar, po qarë e moshuar. Barbara nuk është e moshuar dhe nuk është dashnore, po them. Po qëfar është janë? Është grua e ime, mo. Qigo se nuk e kapa unë, dhe? He, kapa ti këtu. Po ti, a i martuar me Merin? Po. Po si do të thonë ke dy gra? Po. Edhe dy shpi? Po. O, zoti madh, o, zoti madh, dhe unë të quaja për njëri jashtë zakonshëm. Jo, jo, nuk mund të besoj, e? Se mos mund e mund, edhe unë shumë erë pyes vetën. More, a është e vërtet jeta që bëj, po? Po nuk më thua mërë tip seksopil. Do më thonë, me jidheshe nga o Miltonin në Strathonë dhe me të dyja. E ma 10 minuta bërë me taksi, nuk bën shumë. Me të dyja ti, e? E, diçka e tilë. Jo, nuk më thua si Adelman se kjo të kushton një djallë gjysëm. Jo dhe aq, Edhe Meri dhe Barbara punojnë. Pse do merja unë grua që nuk punonte? Unë jam njëri modern, besoj në lirin e gruas. Dhe më dhënë, u martove me të dyja, edhe me bashkia dhe me prift, e? E, me Merin, para shumë vitesh u martova në kish me prift. Më vonë njoha Barbërën edhe... U martove me Barbërën. E, në bashki pa prift. Edhe fillove të banosht e kë Barbërën, e? Stanley, shpirë dëgjo, që unë jam korekt në orar. Ta shi duhet isha në Barbara në Sraton, shiko 7:30. Ora një mëdhjetë unë jam këtu. Që është kjo? E, po kam sajuar një kod, po mi. Një kod, e? Kod, kod. A, qerrata, që ta kuptosh vetëm ti, e? E që është kjo? Shtu mu givi. Shtu mu givi? Shtu e shtun. Mu meri givi gilivili. Pre quba, që është? Pre quba, pre e premte quqë mëndurira, ba me barbër. A. Mu bu damu. Mu bu damu. Në mëngjes meri në darkë Barbara. Mu aqwe. Qështë? Mu aqwe? Mu aqwe? Mase o idiot. E kam bajtu shënim se e kam 7 zane duhet a qëtë e mjeku. E për regullosh krimin atë. E pra. Hajde, John, hajde shpyrtim vetëm një dhe pasaj me njerë në krevatë. Jo, jo, nuk bëhet shpirtë. Bëhet, por shpirtë, nuk bëhet për shqetësues, të vëmë me njerë një. Jo, jo, shpirtë, nuk duhet të mbas ditë në punës. Ditë në punës? Hemi. Jere vetë ti, se do të angasësh makinën në të gjendit? Do të angasë vetëm gjysmën e turnit. Gjysmën e turnit? Pa. He, more Stanle, e shikonte, kë njeri punon sa për dë. Mua ma thua? He. Vetëm gjysmën e turnit, mirë, tani do të bëj diçka që ta marrësh me vete se edhe pa ngrënë. Po jo, për të ngrënë me shpirt edhe ty të vete vonë për në zyrë, lehë. Jo, jo, nuk vete në zyru. E ka vendosur ti i së murë. Nuk do vesh? Jo. Kurse ti i ke, kam duke të dalësh për nëjnë punë.
Hare, bolë të shkjo shtetit. Jo, jo, e regulovon. Do të bëjmë shofer taksie. Mos se thuaj. Kam filluar të besoj që është zanat i shkëlqyer. Gjej budala gjithë. Sali, shko miru një qik me Meri, sa të flasu me Barbara në telefon, se do të qmenu nga shqetësim. Shkete? Ha shpirt. Me dy gratë. Ej! Kushe di sa bukur është, e? Shumë bukur, pa ik, ik. Sa i thoni jetë e vërtet? Në regu, në regu, në regu. Alo, urdro. Alo? Oh, John, ku je shpirti im? Se u vonove një orë? He? Kisha probleme me taksin. Po përse nuk më telefonove më përpara? Po zjeta telefon. Shiko, mora një klien nga aerodromi dhe në mes të rrugës mu qa goma. Ha, po tani nga po telefonon? I tani jam, gjark jam këte nga Gautush. Ku je John se u qmënda? Jam në një ndërtes të ti pularie. Pula... pulari? E... E zër jo, pëse t'jen ashtu? Po se nuk duat të zgjoj të gruan e pularistit, e kupto? John, mirje, a? Nuk besë të kesh për nëjnë karambol dhe mos mafuash. Mirë jam e shpirt, mirë vetëm se jam faksi. Oh! John! Jaj minutë se erdi kë... buri gruat. Qarë do? Ke telegram nga numri një. Qarë thot? Pyet çdo të bëj për drekë, do byrek apo do vezë? Nuk më intereson, thoj. Pyet e njërë numrin dy, do të bëj gjë për drekë? Ata e thoj, dhe byrek dhe vezë. Kafe? Kafe? U kafe, shpirti. Urdro. Esh ky buri grua së pularisi. Dijo. Urdro. Esh nga ata pshatarë, se kupton? Dijo, foli qik se i bëhet qepi, foli. Po, John, po. Alo. Ha, una. Alo. Alo. Që jemi ne këtë nga pshati, ko, ko, ko. Alo! Alo, John! Shpirti! Urdro! E shikon si bërë kërë? Kërë, e dhe gjova! Pshatar me pshatar! E dhe gjova! Ej, shu! Të mora në telefon para se të vesh në zyrë që mos beshe me rakë! A, John! He? Unë nuk do të vete në zyrë, sot! Nuk do vesh? Jo, edhe ti nuk do të shkosh! Edhe unë nuk do shkoj? Po! Nuk e kemi biseduar për para disa ditësh të ty vetëm, harove? Unë arova fare, po sot kemi ditën për shmëndurira. A, sa dinak që je, John. Nuk beso kesh haruar, e? Jo, me shpirti, jo, po vetëm aje taksia ma prishi program. E tani të regulua, rëmbe taksin dhe hajte me njerë këtu. Burim, seks, qëqa. Ej, qëqa. Urdro. Erda, për 10 minuta jam asy... Ha, John, tu thosh me kujdes shpirt, mos të të sjeli në shpit sopa sopa. Ti edhi shumir që unë të dua të tërin, lëdup, komplet. I just call to say... Insieme! John! Alo! Spirt! John, je në formë, Spirt? A jam në formë? Jaj minutë se kush i bje zile? Pa, për qëfar të duhet zile aty, John? E që puka mund me zile një? Supra? Spirt të hapun! Alo! Shpirti, këshu minu papshin, po vi me njerë. Gjon, gjon, duhet marrësh dhe rajonin e policisë në telefon. Rajonin e policisë? Po, ose jo, jo, lërë më mishë se po e marrun. Mi pëse duhet marrë rajonin e policisë? Po e njoftova pra për vonesën tënde, sot në mëngjes. Vonesën time? Po. Po unë joru vonova me shë. O, gjon, të lutem tani. Mi, mi, mos bëja si gjese të marrë vetë masi minute. Jo, gjon. Po ja, po ja. Gjon? Gjon? Qëpare? Në kuzhinë, në kuzhinë, në kuzhinë ti. Gjon? Mu duk si kur të gjova gjon. Alo, urdro! Urdro të thash! Ha, ju falem derit, po e pres. Pres në kë? E, mua më presit, mua, mua, më falë, e, më falë. Kam dhe numërin tënë të telefonit, sepse interesohen për punë. Alo? Vitëm për punë është fjallë, a? Alo? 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 Se të të gjoj poshtë? Ke dhe receptorin të prapë, si budala. Alo? Alo? A tani të të gjoj sipër. Alo? Unë Stanley Gardner jam. Po, a, jeni a i zoti pularis kokokos, ha? E, naturisht, unë jam a i... Kokokos. Alo? Urdro? Kërkonit të flisit të mua, më duke? Jo, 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 unë nuk dua. Naturisht, edhe unë i marë parasysht të gjitha kërkesat tuaja. Qëta? Më kupton? Po, i dërë të kafeja juve. Po, po, unë interesohen. Po, interesoheni për qëfarë? Alo, urdro, më zdoni t'ju marë përsëri, zoti Smith. Jo, mërë jo, më preferoj t'a prejtë, ashtë mirë, zoti Smith. E, tani është diçka më mirë. Si ti, që? E, fshatit i bëri shumë mirë. Qëfar t'u amore? Po, po. Qëfar ka pësuar? E, goditi pak kokën. Kokën? Po, e goditi një gomarcic. Ha? Gomaric.
Po jo me shpi se nuk jam në gatush, moj. Kurta? Qa më thoshe për policinë, së në thonë? Moj, a jo, moj. E? Po, ati t'i gjithë. E? E? Po të prisë një minutë, thë asë kasapin. Po qa e dua kasapin, kur, o gjo? Moj, ti! Atere, prisë të mi, zoti garde, e prisë me të. Uaj, kush është? Pati shpirti. Shpirti. Erdhën ta gazetarë. Alo, a erdhën gazetarë? Erdhën e në dera. Erdhën, e? Biru! Zoti ma, kam frikë se mos ka shkuar... E këtila ma? Për të bërë lutjen e përditshme. Unë po shkoj të shkoj për Gjoni. O, urdroni, urdroni? Më falni që po ushqetsoj në këto orë të papërshtatshme, zonja Smith. Më vjen shumë keq. Bëj se fjallë për burim tim, thatë. Apo jeni njoftuar në rajon, më thanë. Më falë se nuk u prezentova. Portera u. Polici, portera u. A, do të më falni një minutë. Ju lutem, ju lutem. Urdroni ulumi. Faleminderit. Thank you. Alo, urdro. Stan Legarti. Dua të flak me zotin Smith. Natyrisht, do të vi, po më fat ju them, të mos keni asnjë lidhje me policinë. Qa? Me policinë? Po. Po policia është këtu. Çfarë thatë? Policia është këtu. I thuaj policit që është në rregull. Polici! Keni policin? Nuk kam asnjë dëshirë të bëhem polic. Po, kjo punë këtu më intereson. Nga zyra e punës, duam të na veshin polica. Dëgjo, unë po shkoj të shikoj për Gjonin. Kam frikë se ajo goditja në kokë i ka bërë më shumë dëm se sa e menduam. Ka ndodhur gjë, zonja Smith? Jo, nuk besoj. Keni njoftuar në rajon se kërkoni burin tuaj dhe ne në anajon kemi kontroluar në të gjitha spitalet. A, ju falemderit shumë, nuk kam asnjë problem u gjetë. A, buku. Po janë të gjera që unë dua t'i sqaroj, zonja Smith. Gjo! O zemra ime, o kjo koka jote, more gjo! Në rinë, unë jam e kaloj, nuk kam asnjë gjë. Zotria, është nga rajoni policis? Rajoni policis, Togeri Porterau. Si me je? Mirë me je? Atere, unë erda jam në regull në fani për shqetsimin. Hajtë mirë pa. Po shpirë, po shpirë. Po jam të gjera që unë duhet i qaroj, zotit një. Ju i qarovi, po e di që nuk njëm dhe ashtë mirë që kam në një në kokë. John Smith, ndi ma i shpejt. Dëmtuar let, objekti që shkaktoj goditjen një qanë të krashë. Jon? U që koqidenës? Koqidenës, zotit Smith?
Po, po, dy John Smith e të dy me njarin në të jetë në ditë. Këtë do me sa nuk jeti? Po, jo me shpisë të John Smith e shemë shumë i prapur, pasa këtë ka nga në qatë në kokur e nga shqenë nga gomari, shilë si... Po, me sa nuk jeti që në orët e para të më njështë kadonit në Hamilton me taksin të duhet? Jo, me taksi? Këtu thot që ai tipi kishte taksi. Taksi, John? Ue, kjo është një koincidencë shumë e madhe. E, këtë ta mamë të me dhe unë. Një kolegu im në rajoni Hamiltonit e qoj zotin Smith në shpinë e ti në Hamilton. Me siguri? Ai tjetëri të të bënë në Hamilton. Si guptova, zotin Marit, ku e qovi? Një kolegu im nga Hamiltoni e qoj zotin Smith në shpinë e ti në Hamilton. Ai tjetëri të të bënë në Hamilton. E pra kjo është një koincidencë shumë e madhe, do? Këtë ta mamë të me dhe unë. Sigurisht? Në regu. E pra, miru pra. Po më duket do t'i bolit se arsyeja që kanë dhënë këta adresë në ndihmën e shpejtë, është edhe unë kam qenë në spital para dy ditësh. Sa shpirt im, po këtë nuk ma ke thënë zemra ime. Ishte në një serioze vogla ime, se nga një në kokë. Shumë ka hequra koka juaj. E përplasem për çdo moment, po hyra dhe dola për 10 minuta. Ata ishin detyruar të merrnin të dhënat e mia, kështu që nuk ka shpejt tjetër. Nuk ka, nuk ka. Se në spital, se nga ajo ditë kanë dhe adresën time, kanë dhe adresën ati John Smith i tjetër. Ai John Smith i tjetër ka kërkuar nga policia se ta qojnë shpinë e ti në Hamilton. Ati kur i unë, do më thënë. Kur vati policit të marë kartelën time, më soli këtur... Pa! Edhe... Pa! Ky mund t'jetë shpjegim. E, pra? Në regu. E, në regu, dhe? Në të ciklet ka që të marë. Ma, më vjen keqë, ma tamë. Aaaa, dhe ti qka tjetër. Ko ka juaj? E, ku që u a mjekoj? Pa tham pas dy ditësh. Për prasja, zotri, aksidentit të mërsh. E, nuk shkova fare unë, se ishte një pëmjerën pulari dhe. Ishte një pëmjerën pulari? E, gruaja pulari, si ta jo ma mjekovi kokën. Ta që unë përveç fatkesis jam dhe me fatë. Fatmirësish, kështu që aksidentet tuaj nuk të në fatkesi. E, në rego, ditë në mirë. Jërë fatë. Ditë në mirë. Gjo. Jo, në regull, është në regull. Jo, jo, unë do të marrë në telefon të gjeja të Trautonin. Diku ma shkruajti numrin e ti, më thanë qofse do të më duhet amarë. Qiko, nuk më duhet arsyshme? Ja, kjo duhet jetë. Qiko, Gjoni do të mërdhine qumë qofse do të telefononi policisë. Po shqetsoj, mor, kam frike, kuptom të? Pasaj ata duhet amarë një në spitar, deri sa të sigurojshin që ishte shumë mirë. Në regull, në regull. Alo? Po? Jam zonja Smith. Alo? Qendra policore Hamiltonit? Alo? Alo? Dikush po vdes në rajonin e policisë? Alo? Alo? Hama, ka njëri aty, përse nuk përgjigjet? Për cilin nga të dy numra morë ti? Për ja pra se 67, 23, 105. Ma e buha? Ajo! Stanley Gardner këtu! Stanley Gardner! Po mimo, që djallë patër? E pra, ishin nga të ruar linjat në qëndër, kuptone, kava, kava. Alo! Më lidhë me një nga ato dy burat tuaj, dy policat tuaj. Ore, stane në emër të zotit që janë këto përdo avaj, se shumë. E, unë flasë në emër të zonjë Smith, se e kam këtu, më kupton? Interesohet shumë më përshëndetin e burit të saj, po nga... Ku djallë i gjejtë e këtë numër telefoni jetë? E pra. Alo, alo, më jetë një policin të rauton. Halo! Më jepni policin Trauton! Është i hollë edhe i gjatë!
ky është trapi. Gjom! O, lam pyrt! Që në formë? A jam, thua? Vedem se do iki prap. Qarë? Do iki se do pëdoj vrapime. Budala! Unë me zi po i prisja këtë qatë. Do t'a kalosh shumë pukur me Barbërën. Tu, zoti polit, si t'jo shpjegova dhe më parë, kjo ishte gjendja e jashtëzakonshme e zonjës Smith. Mund më thoni tani, pse e doni zonjën Smith? Po, ka ndodhur një ngatresë në adresën e zotit Smith. Ashtu? Po. Nuk dim se kush banesa e ti vërtet, këtu në Hamilton apo në Stratford. Jo, këtu në Hamilton është. Zoti Smith beson se ka ndodhur një ngatresë në spital, ndërsa unë kam dyshimet e mia. Kur u ktheva në rajon, më thanë se një tjetër John Smith është deklaruar gjithashtu i zhdukur në lagjen Stratford. Kështu? Po. Dhe është pikërisht adresa që kishin dhënë në spital. Oo. Atëherë erdha të vërtetoj se ku ndodhet në këtë moment ky zoti John Smith këtu. Mos e dini ku shkoi. Johnny? He. Po Johnny doli. Shkoi në punë. Mori taksin dhe iku, iku. A, në rregull. Po shkoj të hedh një sytë zoti John Smith. Jo, ku do shkoni? Në Stratford. Jo, më falni me çfarë do të shkon? Me autobus, nuk është larg. Më falni, zoti Togger, pse duhet shkoni se lagja juaj është këtu në Milton? Ah, jo me shërbim, jo me shërbim zoti Gardner. Ti je këtu një vizitë përpara se të them në shtëpinë time. Diçka nuhat në këtë histori, ë? Zoti Gardner! Mos keni gjë, dhjeni sa dënohet bashkëfajtori? Bashkëfajtori... Ne? Jo, nuk e di. Zonika! Ditë në mirë. Hajde, pirdhu pra. O idiot, ne po peshim gati të fillonim, ti tashina shqetësoni? Ore, këtu shati pigjet, ju aty po e krimbit. Hajde, ma, lej shaka. Dëgjo, këtu dëgjo. Pas pak aty do të vitë Trauton. Cili Trauton? Ai polici që soli sot në mjes në shpi. To gjeri policis? Po. Vjen këtu? Po, kërkon të gjeja të gjurin sfit tjetëri. Pyjtëm në semës, o stali. Stali. Ore, dëgjo këtu. Ai kujton se ti ke lidhje me ata dy alabakët që goditën në plakën. Jo la bakë. Po plakën se godit njëri, po plaka më kopalisi mua. Jo. Pastaj çali në kamun. Nuk e shikon se si ngelën? Po. Mos më thuaj më që ishte ai kokoko, thotë. Ai është për shpi po vishu, ti vishu. Ku të vishem? Vishu. Nuk vishem. Vishu. Jo, do më ka shtyrë në krevat. Je me krevatin e vendosur. Çfarë? Do të ndjesh shëtitje. Shëtitje? O, di një restorant të shkëtyr. Jo. Do hem të hami dhe mirë. Do pimi mirë dhe pastaj vëmë. Alo. Dëgjoj ju ti kokoko. Nuk mund të ndihmoj burim në këtë pikë. Nuk ka pasur asnjë lidhje me pulat ai deri tani. Ndonjë, nuk janë tamam pulat. Nuk duan pulat. Janë të mrekullueshme. Nuk shkëndan edhe fillin 3 herë në ditë. Nuk fillin edhe 100 herë në sekondë. Ishte vetëm atë
kjo një fula dhe shpirti. A jesh, e? Vishu. Jo, nuk do të vitem, Gjoni. Vishu. Alo. Gjoni. Dijo të di, zoti pula. Gjoni. Hey, mendoj se telefonata tuaj do të pushojnë. Gjoni, shqetsohen për merim. A, për lopën. Lopa. Vishu, vishu ti, vishu. Gjoni. E. U veshti e shmëndur dhe doli të të kërkoj. Po, mjo, qa mund të bëj këtu ku jam? Po kam frikë se më shkoj të takoj atë policin të rauton, pra. E, lopët janë të miseshme, pëse se di unë këta. E, qa mund të bëj këtu ku jam? Po si, ti the meri të vitë të gjeja ty ku je? Bravo, shumë mirë që të vitë, më qaj me britë, më lerë më dyshë këtu. Po hë, pra, që të bëj? O ti, o zoti Karsten, bërin që është e mund e përmbahuni dhe të më shpirt. Ajno, Gjoni! Të përmbahen? Të përmbahen një demë, se po ndihë ki lopë që ta ikë. Shpirti ikim ne? Po. Këshu, e? Dovem të ha mire mirë, pi mire mirë, e pasaj pi më kalojmë gjithë baltite në dhomën tonë të në qurë. Po, po, Gjo! Shpirti, do këthejmë një 10 minuta nga banga tende, se të marrë në lekë borqë edhe t'ja prapë. Po, hajde. Hajde. Bot! Policia kundra drogës! Policia kundra drogës! Jeni pektuar pullat, ose po më thosh, dhe ju? Ha, Gjo! E, shpiti! Gjo, po ti policia, po jetë është ndodhën këtu! Po më kërkuar mëllë, e ujnë da kim pak më vojnë! Ha! Arte, shpiti! Zemra ime, nuk më thua, e ke në bëndë kokën? Incident i rëndë, vjedhje pa armë, taksi gji. O, zoti madhë, Meri! O, Droni! Meri! Meri! Droni! Madame, janë komëshi u ri që banoj këtu la. Po? Shtëpjere, madame, s'kemi asgjë. A keni pak Coca-Cola, pak limonat, pak shokolat, a keni pak kek? Po si? Pa tjetër, a më zdo pak shëqer dhe kafe? Tari për tani jo, më vonë mundet. Dama! Udro? I mi mbytu me bojë dhe naftë atje lartë. Ah, kam frikë se nuk kam aftësi fare në atë fushë. Ason, është e të bejnë stili im, nuk vetor fare. Të gjitha nga unë i pritë. Përfitoj nga rasti, Barbara Smith. Ah, Bobby Franklin. Madame, ku jam afër te, nuk e di, a jam asem, madame. Ha, të gëzohesha shumë në qofë se do të ndihmoja. Mos, dama, mos një vrikoja jo. Jam nga ta që të bëjmë rove. Ah, kam një burë që i zësh shumë dora. Me të vërtet? Po, është dhe nga ta që përshtaten shumë shpet. Edhe në qofë se është një bukur, dhe jemë të zotë fshirë nga sirli, do të rëmbej. Dama, a Sirli është i imi. Ah, e kuptova, ja, më falni. Hajde, madam, më bërë. Meri? Më fete. Në shtëpi hani ju dhe Sirli? Po ne hanë kudo e bashkë. Ah, po cokolada ti hani? Ja, si më njërë, më baj linë, ja që ndoshe shumë kohë të fundit. Ah, e shumë. Hajde, Allo, Allo, zonja Smith? Gabin Floririn. A, më falni atërë. Unë jam aji, si për asaj. Nuk më intereson, në qovë se jeni dhe poshtë saj, desha zonja Smith. Do t'a japë, Floririn, përse mos t'a japë, një minus t'a të rrasë. Zotin Smith, desha, është aty? Po, jo, nuk është këtu. Nuk është? Mos e pat largoj me prapë në shtëpia? Nuk e di si iku, duke vrapur apo duke zgjetur, më falni, po nuk bazoj syri fare. Po ndonjë nga policia ndodh në këtë moment në shtëpi? Policia? Po ky ç'është? Etim telefonik? Fare timi, më çfarë timi? Po vetë ti thras zonjën Smith. Jo, jo, se mja të keni shqetësuar zonjën Smith, si unë ashtu dhe lopët e mia. Lopa? Po dëgjoj këtu. Alo. Hidhi një syzë mos mos harrni gazetar aty. Ta. Po. Nuk jeni mirë. Ka akoma njerëz që blen atë. Po i jeni një syzë Smith mos kanë gazetar aty. Hajde. Nuk besoj. Nuk shikoj gazetën. Shumë mirë. Asnjë mos e blesh, morë vesh. Po ti çfarë jeti? Ku të shtari gazetës? Çfarë ku të shtari, marë? Po të gjokë, i thuaj e zotit Smith që të telefonoj e zotit Gardner. Êshtë bërë mollë sheri këtu në puleri, thuaj, qarë? Aqë netë. Qarë. Bobi Urdroni? Po falni, madam. Po? Por së të ngrita telefonin tërë. Ha, ju falim dhejtë shumë, po, qëfar kërkoni? Nuk e di, por i përshtypin, pullat. Hrë, pullat, në është bërëzho dhe a idioti. Zotit e lua një rjutë, madam. Po falni, më thati them zotit Smith që është bërë mollë sheri në pilari. Gjeneri, puleri. Ha, do të vive unë me ty jashtë. Mundimi kod, madam. Bye. Bye, bye. Më falni, po të gjitha portat ishin të hapura. Ha, vërtetë? Më sungri. Të geri policisë porterau. Rajoni 35? Jo, Strathon 13. Strathon? Dua një të dhëndë vogë, nuk shtë asgjë, do me thëmë. Jo, unë në mërë... Më sungri! Bërë fjallë për një njëri që ka të njëtin emri me ty, zotit Smith. Të njëtin emri me mua? Po! Ekziston edhe një tjetër Smith me emrin Smith, zotit Smith. Dhe, e dini që da ishtë taksi gji? A, vërtete?
Vetëm të ai banon në stradon. Më falni unë. Mos u ngrisë, do të godas, edhe pastaj do thuash që e ka fajnë policia. Pra unë isha në stradon ku bizetova me atë tjetrin smith dhe tani erdha këtu që të bizetoj me juve. E po. Ta marr djalli, ta marr. Urdhosi është puna, çfarë kërkoni? Dua një të dhënë lidhur me atë goditje në kokë. E po. Më kaloj shpejt. Nuk ishte ndonjë gjë e madhe. E çuditshme nuk ka asnjë shenjë. Po si do gjithë ket? Një bri ishte. Për plakën e keni fjalë? Po, për lopën. Lopën. Desha të them që ajo plaka ishte sa një lopë. Dhe më goditi aq fort sa që nuk la shenjë. E shikon? Po. Si përfundim të gjitha këto që thoni ju, janë njësoj me denoncimin këtu. Vërtetë? Po. Ej, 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 ej. Më falni tani, zoti polic, po mua më duhet të shkoj të bije në krevat. Krevatë? Po, është e mërkurë, thot. Mu bu bu. Mu bu bu? Aha. Qëfar është jo mu bu buja? E, nani nani me gruan, kuptone. Nani e kuptova. Meri, sa mirë për e që erë dhe Meri, shumë mirë për e. Që nga momenti që e larguar ti... Ka lutem shumë gjithu lartë. Shiko, që nga momenti që e larguar ti e dhe i tani, nuk ka ndodhur absolutisht asnjë gjë. Ja, Mere, lexoj, të kam shkruar një letër. E dashur Meri, të gjitha në regull, vendimi im është të biesh në krevat, do të shosh shumë shpejt, miru pafshim, Stanley. Stanley, mu bu, më kupton? Më falë, arova t'ju prezentoj. Generali i policisë, Reshteri i policisë, Togeri i policisë, Porterau. Porterau. Për Gjoni në shmjela? Êshtë në regull, Gjoni? Besoj. Besoj, besoj. I folëm në pak? Sigurisht. Sigurisht. Kur? Kur biseduat me burin tim? E tani, pak para. Nuk folëm në të dy, ha? Ha, ha, ha. Ku? Qfar ku, Floririm? Qfar ku? Ku ishit kur biseduat me Gjonin? A, unë isha këtu, a i ishte atje. Tamam, atje. Po, unë po e kërkoj dhe s'mund t'a gjenë asë një vend. E kërkoni? Po pse, mos e dini ju se ku ndodhe tani? Kush? Kush do një kafe? Burim, ku është? Ku është? E, ku është çështja e ti, sepse a i kërkojt nga policia. Stanley? Stanley i shkoj në shkollë shpirti vogël. Ku shkoj? Po po, i dhash një lirë, i bleva një çokoladë, e mora për dorë e çova drejtë në klasë. Por e nuk më thua çfarë ke pësuar? Unë? Po unë jam shumë mirë. Edhe juve nuk jeni mirë juve, jeni apo? Jam shumë i kënaqur që gjeta që e fashë dhe që bizetova. Unë i kam kuptuar që të gjitha. Me kë biseduat ju? Me mua, natyrisht. Lu kërkuat ju që të bisedonin bashkë? Po, po. Nuk i sqarovon pik për pik për çdo gjë? Mbaroj çdo gjë. Çfarë? Të lutem. Po, po përpijem të ndihmojmë, kupton? Po më ngatron, ma nuk e kupton që më ngatron? Edhe të lutem shumë, ndërprit i budallëqit, se do të pushnoj atë që s'ta pret mendet apo. Pa dolën gazet. Dolën, faqet parë, këtë botuar dhe fotografinë. Buri juaj hero, zonjë. Voç fotografie të mërshme, më pas kam dalë shumë keqe dhe gjonë. Më fali, se kjo, fotografia duhet grisur. Duhet grisur se duhet grisur, pra ndaj në unë e grisë. Ore, nuk më thuat ju, dhehe që në mëngjes? Po, sa ide e mirë, e pimu nga një whisky dhe të dy? Jo. Do në bësh në ndërë, Stanley. Stanley, o po do të vënohet kur të kthejmë nga shkolla se dëluaj me peta, me fëmijët. Të pyeta njerë, ke pirë? Whisky do t'ja po, kam parë. Alkohol, jo. Edhe juve, zotëri, do të më thoni më në fund qëfar kërkoni këtu në këtë shtëpi? Edhe ju, zonja, mund të më thoni në fund të fundit. Stanley, është djali juaj? I ka ndodhur gjithë Gjonit edhe nuk më thoni. Jo, zemër, jo zemër, ime jo. Të lutem shumë, gjithu lartë! Mua të më falni se nuk duat nga të rëmë ardhën e tue familjare të largohet. Shumë një largohet. Të rini aty ku jeni ju, kurse din gjithu lartë. Jo, Meri, jo. Në qoshë se nuk do largohesh me njerë do thëras policinë të marri në varë. Mi, mi, jo, jo, në regull, unë largohen, po unë desha të bëja vetim dhe... Jo se nga këto numra po impërtitni. Aaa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 
Nuk besoj se duhet antinitjesht në këtë mënyrë pas gjithë atyre që hoqë, zonja Smith. A i në gjithur i më frënë, mos mirë një. E, mos të gjithë kemi grindje të tila. Shko, gjeje dhe... Jepi një, dy, tre të puthura të mbla që ta zbusni. Të puthura? Ila që më i mirë. Bëni atë që kishit në program. Nuk e kisha në program një gjithë të tilu. E kishte a i. Mu, bu, bu. Ashtu, e? Atere ju siguroj, zoti Polin, se nuk do të shtrijem në krevat me atë idiot. Ama tani nuk bën që të flisë në kështu. Për e qëfar bashkëshorte më kujtoni mojë? Jo, në të vërtet nuk e di. E, po në qofë se filloj të tila punë, niku martesa. Të shtrijem bashkë me të në krevat. Atë jam shtrijem dhe atë sam nërmën të shtrijem asë me atë asë në atë një. Rëp, po në qofë se nuk je shtrijem me të në krevat, asere, si e kini për të piqiru ku stanë lej? Nuk kam bërë ndo një piqiru ku ndër janë. Po kam parë sytë e mi, kam dëgjuar veç e mi, po gjërat të tila jo, asë kam parë dhe asë kam dëgjuar në një. O, zoti madh, kjo nuk është në vete duhet këtë shkarë. Po ti ishte këtu gruaja ime, do të më thonë të ta stile grashë. Sa jo di shumë stile grashë, me sa shë unë, ti nuk i ti të tëra stile të grave. Unë di vetëm stilet e bureve, qartë të thëmë. Më falni, juve keni marrë diplom për polit apo për seks? Polit, polit. Polit? Atere e dëgjoni këtu, zoti polit. Ajo që më intereson mua të mësoj është se qëpar i ka ndodhur burit tim. E vetëmi e që mund të themë zonjë është se qështja u sëqarua. Ha! Do me thënë, unë jam plëpë si shliqarë. Më thasë pak më përpare se e keni parë dhe keni biseduar me të. Unë duhet të di ku është tani. Lartë. Dhe qëfar kërkon, Gjoni, lartë? Atje, nuk i thërë të shkoj. I thash stale i sotë. Po, po piqiru ku stale eshtë në shko. Urdra. Alo. O, Gjon! O, shpirt që kjo që të kapa. Po, ku je shpirti? Më që betër. Këtu? E? Këtu? Këtu është një polit. Polit? Po, pra nga strat, o, një Gjon. Doni t'i flisni? Jo, të falë atë. Ty, polit i thot që nuk i duesh, Gjon. Ha, në regull, shpirt. Urdra. Po, Stanley, esh aty? Stanley? E, foli pak. Stanley, nuk do të hymë këtu brënda. Është bërë dzurë, zullë që në më njës idioti e ka filluar me pije. Alo? Urdra, alo? Shpirt. O, shpirt. Digjo, për 5 minuta jam aty. Do vish në shtëpi? E erda, shpirt. Gjo, po shtrijem në krevat dhe po të pres. Më prit, shpirt, më prit. Ka marrë mali shumë, Gjo, më të puf, fort, fort. Erda me shpirt, erda. Daj. Hajt, miru pafsh. Bravo! Bravo që u reguluat me burin tuaj, kapriqat nuk vlejnë zonjë. Atëre unë përlargojnë, miru papshim, mas unë ngri, edhe diçka tjetër zonjë, një këshilë të vogël për stani. Hiqja, breket edhe jepi të kuptoj se ndryshja nuk ka për të bërë njeri për gjithë vjetër. Mama! Mama! Dhe qëfar të bëjt? Po më falj me Floriri, më falj ta që u vonova në qikë. To të vetëm të vonohesh, diti Gjon. E me dhe ishto shpita, me si kalimot me policit? Me cilin policit? A se për kërët? Nuk ishte policia. Më ti do thua që ajdo kërët policit nuk ka ardhur akoma? Jo! Po ku shi? Ishin ato këmësin të lartë, do një të pini pa Coca-Cola. Rritëm në sëmës. Ate unë po shko në domën time, po pini kafe dhe po lezo një 5 minuta gazetën. Po leme shmi qa? Po po! Qa gazetën? Star! Star? Po! Dolin? Wow! Gjon, shpirtin, qëfar bate? Një si fikë këtu. Mos ka treja të këqia gazeta? Jo. Ha? Ne e mërë të zotit, Gjon! Qa ju duke bërë, Gjon? Mes, mes! O mra, i gati s'ka do t'kesh pësua në kohë nga godi vja që ke marë. Gjon, po! 36, 37, 38, 35, 35. Oreks të mirë! Ju do t'jeni kësaj zonjës të kërshme, apo jo? Banë nuk prish punë, vazhdo punën të nëndi. Bobin Franklin, si jeni? Jo, jo, bëdjet, bëdjet. E qëtë. Edhe unë kam tjetë të ndronjë ndo njerë me nënë, po njëri kitaj kasetë u s'kam pa. Madam,
Falendere shumë për kek. A, ju lutem. Ishte i mrekullueshëm. Opa! John, qëfar për nuk më thua u të shmënde? Po shkoj të marrë pa kafe që të të zbresi poshtë. Na për e dhe rezisht për para zotit Franklin. Zotit Franklin? Po! Nuk të duk që kështë janë normale? Ty të duket vetë janë normal. Zoti Smith? Pra, është të drejta e që thonë që një taksigji shkon kudo, e? Mos në citoni asë pak. Në qovë se vini në vete, mund të më shpjegoni se qëpar kërkoni këtu? Më duke se edhi ora të ju të rekoj diçka zoti policë. Ashtu? Bravo. Bëhet fjallë për të apartamentin këtu? Po. Eshtë i imi? Joti? Po. Nuk më thatë asgjë për të apartament kër ju pashtë sotë në gjithë. Nuk thash. Kur biseduam për John Smithin tjetër që rrinë një apartament në Stratford. Po. Nuk të rënguat kujdes, eh? Nuk i dha të rëndësi atë moment, eh? Nuk ekziston tjetër John Smith, vetëm unë jam, zoti policë. Shu? Dua të them që zonja Mary nuk ka djeni për këta apartamentin këtu, se këte e përdor për ashtu. Rasët veçanta. Për vetëmi, për të shlovë. E kuptoj, kuptoj, ca histori të tila kërkoj në vërtet vetëmi. Qfar histori? Do të zbulojmë edhe këtë. Qelbe gjë? Shumë gjëra qelbe në këtu, zoti Smith. Qatë asë gjëtë e mi? Asë gjë? Asë gjë? Shumë mirë janë sytë të tu. Kur do të bathoni? Qatë ju sejmë, zoti Polic? Unë jam një qytetar i ndeshëm që zbatoj ligjin. Eee, ku shem gjëllit erën? Po kjo? Eee! Vashdo të pastrosh e 5 minut ati. Pase? Eshtë të pastrusja, pastrusja. Po nuk jam bjullet derën e hape dhe nuk pastron fare. Jo lumëti, lumëti që mundë e pastrosë. E më falë një minut. Një minut, një minut. Një minut, zotit gjëmë. Nuk duha t'i vëmë basë. Nuk kemi mbaruar koma në të dy. Jo. John, hape të lutem! John! Para, para! Nuk e kuptoj, qëfar pësova? Ah! Qa pësova? Po! Ndjenja erotike, eja. Ku? Në dhomë në gjumit, me? Ha, zemra ime, po ti sikur se gjithë të shkoni me restorant? Gjerë me restorantit? Hajde se mundesh me një gjakra në qëpirët. Zemra ime do t'a kesh në gazeta që hëngre me sigurin. Po, po, po. Kush është këtëra? He, gjëbi që ti ta që hëngre kush është këtëra? Po, John, shpejt. Dhe platje? Keni vizita. Kush është? Zotin Gardner. Më vjen e shumë keqë, Johnny. Ma ti praloja, ka maruar. O, zotin Mah. O, zotin Mah. Stani, u them t'ja themi dhe të mbarojmë. Qëfar të më thoni? I themi qëfar. Qëfar? Më kujtova se ju e kishit kuptuar, zoti policë. Qëfar të kuptoj? Qëfar të kuptojmë? Qëfar të kuptoni? Ata pra që më deturon të mbaj dy yrje. Përfundimisht më thoni qartë, zoti Smith. Qëfar në kuptoni ju? Dhe t'ja u them të gjitha, zoti policë. Një histori dashurie për çmuar nga Finjoni. Fi, mama, pse më linde i? Shikoni këtu, zoti policë. Ky njeri u imi dashur ka pësuar shok. Unë bëra që shke mundur të andimonja, kurse ky stale jesh i smur. Do që të... Gjoni, e në të rëzit? Shpederas, shpederas. Jo, Gjoni, më vjen shumë keqë, ha? Jo, jo, se unë u përpoqat të një bojnë ja, por nuk mundem do të më. Suan, kua njeri? Jo, më vjen shumë keqë, Gjoni. Ua, stani? Nuk mundem unë të dalë në shoqyrjet më thonë pasaj që je peder. Ua! Stani? Jo, jo, Gjoni, mjaft, mjaft. Ndërje, kokën s'kapë që të vjen turp. Ua? Stani? Se nga dëgjon dhe zoti politë këtë. Nuk di. Nuk di se shtë themë.
Jo, kurse unë e di. Ua, Sani, ngri e kokën, qka pëse të vjenë qurë? Ju si soni, zoti policë, nuk ka të drejtë të skandalizohet kukla ime? Unë them që duhet të iki. Ua, do ikni? I, me një fjallis, a kemi. U përqëndrova të këtë dhënët e mija, dhe the më mirë të mbyllë të faqe se sa më shumë të mbaj hapur, vjen erë. Zoti policë, besoj se së që nevojshme t'ju themi që e fsheta jonë nuk duhet të prapet se, e kemi dhe në dignitetin tonë. Nga mua nuk do të merë dhe veshë. Po ju faleminderit shumë, zoti policë, Stajnë dhe unë ju falenderojmë nga sëllësi e shpirti, zoti policë. Besoj se e shkoj që t'ktheni në shpintuaj. Të gruaj e juaj. E, do rritë dhe pak të qetësoj kuklën time dhe ashtu do bëj, do shkoj të gruaja ime. Të këmeri. Të këmeri. Edhe në qofë se do isha unë vendin tuaj, zoti Smith, do të rria me meri. Me meri. Stanley. Po? Më jepni togerin Trauton, ju lutem? Po, togerin Trauton këtu. Po, më në fund nga lidhën këtë herë, zoti Trauton, jam zonja Smith. Zonja Smith, pat? Po, nga Hamiltoni, nuk ju kujtojt erdhe të sot në mëngjes. Po, sigurisht. Di që gruaja juaj për këtë shtëpi. Ja. Alo? Më fali zonja Smith, po dikush në ndërpreu. Se mos është era e parë, besoj në një anomali. Kjo është e sigurt. Më duke të ju ka kuptuar. Alo? Urdo? Shqetsojmë për burin tim, zoti Trauton. Më telefonoj dhe më tha që do të kthejmë në shtëpi për 5 minuta, por ka kaluar një gjysmore, si që kuptoni u shqetsohem, kam frikë mos u shpleksur, mos e ka gjetur ndonjë bela. Në rregull, çdo gjë është e mundur, zonja Smith, po. Po? Ajo që nuk mund kuptoj është pse telefononi te ky numër. Po për t'ju dhënë njoftim, pra për bashkëshortin tim. Për bashkëshortin tuaj? Do me thënë, e fsheta juaj është për hapur kukullat e mija. Uroni? Më falni, zonja Smith, po, më në fund më thoni, përse telefononit e ky numër? Po, sepse besoja se do t'ju gjeja aty. Aty nuk hyrni dhe dilni gjithë ditën ju. Kush, une? Këto pra, ti dhe gjithë të tjerës si ty, burat e rajonit e ke fundit. Ata që janë si për ti dhe ata që janë poshtë. Urdhëro? Më falni, zonja Smith, po, nuk ju lejoj të më vini një kategori me burrin tuaj. Por e pse ju vjen keq ju gjallëm? Të burr nuk e bëni ju? E keni shumë gabim, zonja ime. E kuptova. Nuk ju intereson dhe kaq shumë burrim që të mereni me të, Kjo nuk durohet. Më falni, zonja Smith. Po? Po shumë pak të shedhur mbi policin këto kohë të fundit. Unë jam një policë fiziologikisht në rregull. Dhe nuk kam fajë në qofë se burri juaj. Dhe zoti Gardner janë... homoseksual! Homoseksual? Më vjen keq, po... A mendje juaj është e vërtetë. O, zoti! O, zoti! Ja, këtu e kam qiftin. Në kraun tim. Sa po e pranuan lidhën e tyre federasnore? Johnny me Stanley? E di, zonje, di që është e dhimshme, po. Diçka kishë të hatur dhe ju, kështë nuk është. Më falë, edhe jeni bashkë, tani? Ja, vetëm e shërbim, zonje. Vetëm për arsye shërbimi. Nuk i keni arrestuar me një fjallë. E për fatë keqje, o zonjë, se çështjet të tilla nuk janë më të palishme. Dhe kjo është me keqje. Morë, zotëri, po çfarë kërkojnë ata në rajonin e policisë, po them? Që rajon policie, moj zonjë? Po? Këtu janë në gastronerën e tyre. Rruga Ljubri numër 27 në Stratë, thonë. Ku vini, vajza? Unë atje ku sa qumë, se që toj gruan tim, Po ju,
kurse unë të gjenjit me që të rejmua. Kurse unë të them që gje me mirë që mu të bëni, është që të zhdukën e shtetit kërë këti njeri bëma të uja. Malkuar qëmë dita që të një asim nga trove shumë rëji. Të them e lorë. E, bro? Me sa kuptova, bëjë një jetë fiziologike normali me gruan tënde dhe rinë qasin qërë dhe i kjullet të nga të rojë të gjitha, e? Pa mirë të gjefi! Dhe ta kishtë e qefi edhe ty! Po iki se po të rejë edhe pak akoma, do të mi hiki mëndje e kokës edhe mua. Ore, qera ta i poshtër! Ore, ti mos më mërdit mua. Pa ti dhe meri të numur telefonin në bare lemsh. Pa unë nërdo të them që fotografia jote ishte botuar në gazetën. E di. Edhe unë nuk të dërova ta grist. Ta grist dhe shto? Unë e nërë e kalu vanë së matë. O, zoti matë, se nuk ma thekim fillim, e kishim bëllur këtë mua betë. Ore, unë mirja dole atër në momentin që vendoset të më dima shti dhe me. O, zoti matë. Pederast. E, mjantësh. Po ku e gjete, qarën, ku e gjete? Qepe! E, Meri nuk përgjigjet, ose i ka në të fikt, ose është njësur për këtu në stafon. E mori vesh dhe Meri e mori. Gjom, hape! E, pa ja, pa ja. Gjom, qëfar bëhet këtu, mund të amësoj? Asë një nuk beshe. Në zoti gartë e Elis nga për një vizit. Vizit, e? E, zoti Gartner! Si ka mundësi, bre, zoti Gartner, mos ja tharë hormone demit dhe ju zini gje. Më falë, po unë së të ndimboj do se nuk kam lidhje me demat. John! John! Sot sikur kishim vendosur ta kalonim bashkë ditën. E, pa ja, ky erdhi. Kurse tiri bisedon për dema dhe lokë. Në regula, herën, unë po shkoj të shtrijem në krevat. Ti në qose do, hajde. Shko me mërtesën e stanit e shtriju të flesh bashkë me të. E, stani! Qisha jo, qaj në dush? O ti, nuk e turp ti? Unë turpe? Nuk e turp? Që ma mban qëhur mua sër këtë kreaturë? O, urdroni! Jo, më të ndrego që! Gjom, urdroni! 20, 21, 22, 23, 24. E shikoni të avajnë të uaj? Jo, nuk e kam parë, po thua të punoj. E mbarove ushimin tënë? Të nga tjeta! Zotin Stanley është fshatar, miku i burit tim. A, po, nari, nari. Në tani pashaka, madam. Po? Është bushit gjithë bojtë të kushtje e dyshemeja dhe omës gjumit. Ka frikë të kodonë dhe të amani uaj. E qarë të që të bëmë, të njitë e milashtë të të lajmë dyshemeja të? A, ti keqi mos të mërzit? Të që lartë do godas? Tam, tam, tapatapatapatapatam. Ju këtë porto dhe gjoni, më duke se dhoma e gjumit është të mamë të lartë. Shprish por. Po, po, po së kur të rrjedhë. Ti e ullu këtë poshtë të rrjedhë gjakur në kokë. Baj. Baj nari. E shoftë arsyshme që të largohem edhe unë. Go, do ikni dhe ju, zoti Gartner. E, ikni shumë i do bëni, vetëm bëni që shte mundur. Na bëni në një telefonatë të mësojmë që të reja kemi andë nga ferma. E dhe mos haroni se shqetohemi shumë. Zotria që më hapi fortën më tha të yjë direkte brënda. Urdroni, urdroni. Bimë jetë, oke, bimë jetë, jo dhe thosha, kur do nami prapa i do geri. U falë që po u shqetoj për të rritë, oke. Po që është ajo u pjallë, urdoni, vese më të shërbeju. Ju këtu, zotit smith? Këtu, këtu. Jo, për tjetëri smith? Këtu, këtu, ja. Jo, për tjetëri smith dhe kam të. E, ka fjallën,
E për mua, për John Smithin që banon në Milton, për adashin tëmë, në kupton? Zoti Smith, erdi të lidhë misia shtipin dhe Sanche. E, marrë me mund surpriz, kur u fanem për para kështë si fandit pati. Edhe unë të gjitha i prisja përveç këta, do më thërë. Si do që tjetë që është e usë gjithë. Ashtu është. Zoti Smith këtu i aprovoj gjithë ato që u thamë për nga tresat në spital, kështu që nuk kemi më atë nga tresat. Atë nga tresat në spital, miru pa. Falim dhe i njërë, zoti. O, zoti Smith. Më falë që hyra me shpinë tuaj në atë moment të papërshtatëshme. Më lese se qanë kokën a ju të hajë. Nuk ka problem. Mu, bu, bu. E di. Mu u bu, e. Po bëj gati që të shtrije një krevat me zonjën Smith, po unë ja preva në mes. Seriozisht? Unë, në qo se e vutre, nuk unë doda në një moment të vështirë familjar? Jo, ne për arsye të profesionit gjendemi gjithmonë në momente jo normale familjare. Po si që i thash edhe zonjën Smith, kam frikse në fund të fundit, a i që do t'a paguaj, është e piqë i ruku stendej. Ja një minutë që të kuptojmë i ta shi, cili stendej, thë? Stendej? Piqë i ruku! Piqë i ruku! Im! Piqë i ruku quku! Im edhe i meri, këtëton! Stendej pra, e? Manari! Manari! Gjuroj! Pes minuta leje të japë që të vishë të shtriesh në krevat. E, dashur kemi vizitor? No, asë mos e qani kokën, unë jam njeri modern, shumë. Do të rire shumë juve, do t'i... Por të rrave? Po. Jo, do t'i kizdojnë, po vëpas që dhe për juve ka qenë surpriz, kru fa nefës kizdo të rria si fan dispati, e pabesushme. Asë gjim nga to që kanë përderi tani nuk më duket e pabesushme. Po, po që të kemë kanë shumë gjera të përbash këta. Ska fajë. Zonja Smith, edhe unë i lutëm i këti zotit Smith tjetër dhe asaj zonja Smith tjetër, mos ta jep atë të stajnë e vogën për adoptim. Pa adoptoni? Ide është! Më falë, zotit Smith, po nuk e kisha kuptuar që punët të shpinë tuaj që në shumë keqë. Edhe aqë keqë, jo, po? Në më ndoshtë aqësu është më mirë për piqiru Konstantin. Miru papshim, zotit Bëris, na falë që unë nga tresë, ha? Zoti Polic, se jemi në situ të uar, po ne erdhëm dhe këtu dhe nuk pim treshe që të që jemi njën. Po limonat? Jo, jo, nga një gotë. Po limonat, jo, po. Limonat. Zoti Smith Mellë i Polici dhe shëqërojë dhe nga guzhina dhe pini nga një gotë. Po limonat? He, limonat. Nuk e provojmë njerë këtë limonadë në shtëpisë dhe ndërkohë bëjmë edhe mua betë për problemin që kini ju për të voglin tuaj. Stanley! Stanley! Stanley është në Shkobë, budala. O, babaj Stanley! Gjënëro! O, zotin Smith! Më falin, zotin Policë, ta shqetëve të mimin o zotin Smith. Ju yri në buzhin dhe pini, sa limonadë? O, limonadë! Limonadë! Stanley! Katastrofë! Meri e shetera! Meri! Meri! Qarë përri kur të patë? Nuk bërja se i desa ja për plasa dhe në fytyrë, shkoti të apëshë. Ta apunë? Po. Në asë i mënyrë. Një orë kam që i bje ziles. Që mirë kjure nga dhere pasme, qëfar kuptove? Lëri këto tani dhe më thua qëfar bëhet këtu brënda. Këtu hapësien, ja shiko. Përse nuk më tregove që do të vije këtu? Qëfar kërkoni të ti dhe Gjoni në rajon? Përse më thanë që jeni homoseksual? Sa po ka që e bëni këtë punë? A, ka mos e ti bëni pytjet një nga një? Hajte, limonat, hajte! Një tjetër asë do një Smith u qetësuat? Jo, nuk u qetësova fare, dua të ti qërkon burim në të shtëpi. Jam i sigur që nuk do ketë asë një kundrështim që t'ju shpegohet. Gjoni më përplasit tërë në turin.
E pak një gjë të tillë. Gjoni të thash. Ju dëgjova. Është tamam momenti për ta pirë limonadën. Mund të shkojmë. Dëgjoj këtu zonja Smith, ajo kërkesa që u bë këtu brenda, do të zgjidh të gjitha problemet. Dhe cila është ajo kërkesa, mundet ta dëgjoj? Të vijë Stanley edhe të jetoj këtu me Gjoni. E gëzuar. More anormal. More homoseksual. O guzove ti tjetër sytë buritime dhe ti propozosh ti? Eri të lutëm. Qëtë? Dhe unë që kujtoj asa i punon të gjithë natën për të nëzirë ditën e punës. Kërsa i nëzirë të sytë e ti me ty. Është rada jote tani. Lere, mi thuaj kur të vem në shpinë tonë shpirt. Cila është të pje jona? Dhe mos bërtit kaq fort tash. Ej! Keni njeri tjetër këtu brenda? Jo, përveç me nuk ka njeri. Keni pederast tjetër aty brenda? Vazhdo ti! Vazhdo të pasosh edhe 5 minuta sa të regulloj këtë zonjë që ishte të porta. Nuk me i telefon se këtu të regulloj! Ha, pe tërë nuk e ti! Qëfar të ti? Ikim shpirt, ikim. O zot i ma qëfar bërë? Ka zhja nuk bërë, po ikim në... Tërë limonat! Nuk do njeri limonat! O vladi! O vlada! Ty do të telefonoj nga hoteli! Kushte ti, koko, mund të rish këtu sot me qënë se s'ke ndërman të shkullesh! Qfar ka ajo grue? Cila grua? Kja! Nuk është grua, është buri kësirë në grua! Edhe me burë të këthyër në gruash? Ashtë pifia, pifia. Pifia është kërë e vepër kërë zbukurohet edhe delë këshu. Do dali do isi këshu rrugve? Rrugve? Nuk pyët fare, me jam e shokistallit. Pifia? Po jo, pifia nuk është fare shokistallit. Jo, që po pimit. Jo, pifia është buri i burit tëmë. Bravo! John! Po pse pederast burim? Ka gjvite ke që në regull fiziologikisht? Po ti? Ti mora normal më more me qafë burim! Ti më more me qafë burim! Të gjithë një shërdoar të brënda! 25, 26, 27, 28, 29, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Jo, unë kisha parë, po edhe fleshtë pederat nuk më qitë. O, Lidi! Lidi! Dire e këtu brënda, apo jo? Pa. Unë jam nga ata që e rrinë lartë. E marrë me mëndë. Lidi. Sa fustan të bukë e veshëm, Lidi. Shumë i bukë mund të themë. Mos do të ta japë një gjiro borqë. Nuk vjen që këmë vondi. Më vondi e që më vondi dashurim. Pesë qire bojë është dhe lartë. Prisë burë. Dhe ta një cila më vizë të në servirë. A më vizë kërkoni? Po. Urdro, zgjithni edhe merëni një, dy, tre. Prishpune, e marrë vetë për tipër. Ka mundësi të më thoni juve, zoti Togerë, qëfar bëni këtu brënda? Mund t'ju them që nuk është vizitë pune, është vizitë...
mbeten shtazan, si shumojnë këta? Muatë, më falni, nuk kam kohë për tjera asje fërurim. Më duhet jeri si lomave, nëse nuk shikë e vetë, nuk tjenë shohen. Dhe tani kush dëshëron të pi? Unë nuk do të pi. Mirë, atëre po pyesim zonjën Smith. Të thash që nuk do të pi. Jo, për tjetërën zonjën Smith dhe kam fjallë. Cile anë që nga kjo zonja Smith tjetër? Pipi, Pipi, ati. Pipi, Pipi, do të... Do me thënë zonja Smith! Pipi, më pëlqen shumë kjo emër. E tini ju se i thëra kënë timet. Ose keni edhe ju vetuaj, e? Kemi 20 vjetë marrëdhënie, Rambo i thras! Do me thënë, gruaja juaj i duron të gjitha këto? Ja, për në ka e një lot. E po, kur keni një grua që ju kupton puna juaj, po për mua, ti e pushti mi masë të brënda. O, mos ja vere se e shikë shqetsuar e ta që edhe e kupton. A mund më thoni zonja Smith, se më quajtë pushtin më të masë? Pa e se shqetsuar, se ka ungur prindrit para shumë vitesh edhe ta shiku. A unë tani e kuptova. Dhe të qynë prindrit e miksu? Jo. Qa keti që e gërmon, mos e gërmoti, le? Mos gërmoti. John, do të mbërthej Stanley dhe do t'ja thyë e turinjë. Mos zonja Smith, mos rënditi shpirtin me që keni ungur prindrit para shumë vitesh. Mërgesha, meri! Po! Mërgesha, bo! Më mbyti me të shara! Tu një tjeta, zonja Smithu, që tua. E, si është tani? Po më mirësht, po ta lëm pak në krevatë. Po, naturisht. E. Papu, stane, Gjoni! Gjoni? Gjoni, të gjuna! Qarë mërë, zonë të bëllin, qarë mërë? Se, farë për? Po ta shi që më plikë zonja Smithu e këti me ti me në vendamja të brezo. Ha, urdo! Kështu për një fustan! Me gjenë një fustanin! Qecohu, me meri, qecohu! Qecohu, motra ime, qecohu! Mos provo të më quash mua motër! Qecohu, shpirë, qecohu! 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 Po qecohu, me meri! Do i pituar këtë burdelo meshku që kam jurë të gjitha do t'i pësoj! Urdhërani fustanin tuaj! Ja! Gjom, kështu bëndër e më përpara kjo? Ka ikur fare, po... Po këtë përmendoja dhe unë! Po nuk mund të jetë normale një grua që ka vendosur të më bëj seks. As diskutohet. Kush ka vendosur të më... Kush ka vendosur të më bëj seks? Seks! Dua të bëj seks, tani? Hajde të bëj seks! Ti bëj seks? Hajde! Ti bëj? Hajde, John! John, hajde të bëj seks! Stai, John! Hai, John! Non mi è, John! Hai, John, tu mi
Tua pëson kush nuk ka jetë seksuale të regull. Po si mund të ketë jetë seksuale të regull, kur ajo është e martuar me atë? O, Zot! Po falë një minut. Më falë, gruaja juaj është martuar me atë tipin lartë? Po! Toni të thoni me një të ati? Po! E mrekullushme, a? Shkërgjë! Edhe diçka tjetër. Stanley, është djali juaj? Apo i ati? Jo, jo, i ati. A, e po kështu shpjegot si doli në dritë tande? E, e. Për të rejë këtu vazhdoj në varavimët, e? E, po kjo u për e modus tani, zoti policë. Ti kush je? Ti kush je? Mund të më thuash? Polici Trauton nga rajoni policisë Omilton. Po ju kush jeni? Të njëjtën punë kam edhe unë, polici Porteraud i rajonit të Strahonit. A mund të me japësh një qikë dokumenti të lutem që të vërtetoj se kush nga ju të dy është polici? E mora vesh, sigurisht, urdhëroni. Një thoj edhe ky, edhe ky. A mund të bjef një leju dokumentin tuaj ku vërdetohet që jemi polis? Dokumenti? He? Nuk e kam! E ti jo! Nuk do të më vini mua të apajtë e dy bura ju! Asme tre! Dhe asme tre dhe vetë! Keni fajnë kur t'ju ka arrestuar polis? Ua! Po ju zotin Trauton? Qëfar kërkoni ju me këtu? Erdha vetëm për çështje pune. Lavdi zotit, kujtova se keni vajtur dëm edhe juve. Këtu brënda është mafje, është burdelo meshkush. Burdelo meshkush? Po, edhe këtu është pederasti me i mafë nga të gjithë. E gjora dhonjë ka shqetime seksuale. Që i koku është fletë? Po e ka prerë pare, kumëtonë? Po, gjuna që se ke prerë edhe ti! Duket qeshi që se kam prerë! Lërë po, lërë po të temë! Po gjithëzohë! Kur të gjuha më që të më rafi kjo? Po gjithëzohë, po gjithëzohë! Po gjithëzohë! Zotit së mirë! A ju më qëlloj? Do hashe edhe të tjera nëse provon të më prekësh! Si ti! Po, Gjoni im! Gjoni im? Mos më thuaj që ke mardhoni edhe me shërbëtoren, eh? O, juve që ngeni ta mën policë, zoti Trauton. Po pse shërbëtore ju duke të? Se qëfar është? Shërbëtore? Po edhe ti, Orema, pas ke vjedhur burin, unë të vjedh burin, po ti e murgesh. E kush nga ka thënë që këtë? Buri im Gjoni! Gjoni! Po ti gjithë kohës më ke thënë që unë jam e përsosur në sek! Më ndore dhe jashtë përdorimit! Meri, Meri! Ke patur mardhënje dhe me atë? Wow, wow! Barbara! Zotis të mi! Unë jam... Edha i atje! Mundu pëshoni ju? Ty së mirë të kam fjallë. Dua të mos të di? Qitë janë të ty! Dhe kjo është në strofë ka kufshien për të maskuar mardhënje të midis tyre. Jo, unë do të rëthejmë tani. Qepe se e rëfyër jërë? Jo të rëfëm sëtë! Qepe! 55, 56, 57, 58, 58, 60, 61, 62, 64, 65, 66, 67, 69, 70! Ata e përdo një nga fillimin! Ti ku shje? Ti e më lijim që pyët, ku shje? Polici Trauton nga rajoni policisë në Milton, po ti ku shje? O, zdojtë të janë shtuar licët. Kurri? Lartë me Silvin. Më fatë Silvin, jeshtë në lajtë tanik. A, mund të më thua se qëfar pune e bënd ti edhe Silvin? Kur e për rasti,
Qepi fustane. Qepi fustane. Se thua që këtu është bërë foli homoseksualish. Ne i shkon gjithë lartë. Në qofë se unë këtë? Ka jatë një plashë. Zotrinj me nduket se erdi ora që të regoj gjithë shka. Alo. Alo, Meri. Se se ngrej telefonin me shme. Ngrije, të lutër, Meri. Alo. Meri, më dëgjon. Meri. Të kujtojt kërë më bëj një kafe dhe e pi një vetë? Alo, Meri, Barbara më do akoma. O, unë të dua ty në, Meri. Më të gjonë. E di e ti zemra jote nuk më do. E di që nuk më do, pra ndaj do shkoj të fje poshtë në një peme. Kaluam 10 vjetë bukura bashkë dhe unë nuk do të arroj kurrë. John? John, më dëgjon? Kur të vish në shtëpi, kujdes rrugës e të arrosh shoshin. Kujdes mos ftohesh.